Përflakje, poezi nga Shkëlzen Logu. Më erdhi sonte i fort imazhi yt, sa shpirtit zgjoj një afsh të trëmbur. Mulagën e më dhëmbën të dy syt, mbi pluhur plagësht të kam përmëndur. Unë thira pran të gjith kujtimet, të mashkundin një gjoksin tim gjith hi, të më digjnin ankthet, vajet, hevegimet, që gjdo natë më sielin veç të këti. Padashur klitha, ah sa munda, se në shpirt të kisha fshehur thell, atje, ku nuk të nxjerr veç malli, në zemrën time të ftohtë si shpell. Të lutem ndjem o qenje e ëmbël, që të mundoj kur ankthi të thërret, se paqe ti më solle në ditët më të errta, kur shpirti im kish nisur veten që të tret. Me sytë dhe buzët, me afshin e pafjetur, që ende thell më më konë në gji, frymoj gjallë dhe jo gjysë më i vdekur. Unë kam tashmë një jetë që madhurove ti,